10 mars shqiptare 2017. Paraqet historinë e një djali i cili na tregon se si e ka përdhunuar një vajzë. Por tani i ka rënë pishman pasi që nuk mund t'i harrojë lotet e saj dhe i del gati çdo natë në ëndër duke qarë. Të dashur miq, nëse nuk doni të ndëgjoni zërin, ulni volumin dhe ndiqeni historinë vetëm nga shkrimi. Mirëmbrëma. Ju lutem që ka mundësi anonim. Unë jam një djalë nga Kosova. Dhe kur isha në shkollë të mesme, e dashuroja një shoqe të klasës. Por jo vetëm unë e doja, por edhe ajo me dashuron të pa mas. Sa që kur flisnim gjithmonë bëheshim biseda, se si të fejohemi. Por mbas një viti që ishim në maturant të shkollës e mesme, ndodhi diçka. Ndodhi një problem i papritur. Të dyja familjet ram në një konflikt. Familja ime e ngushtë, tash e sa kohë jemi në gjak me ta. Pra, kemi probleme me gjakmarrjen familja ime dhe familja asaj. Por ne vazhduam prap të jemi bashkë, edhe gjatë shkollimit. Por një ditë, kur e therras këtë vajzë në telefon, dhe në atë minutë, tek telefoni i saj, ishte baba i saj, i cili e shef fotografin time, dhe i thot motrës së saj, se kush është ky. Por ajo i thot, është vetëm një shok i studimeve. Të nesërmen kur vjen ajo në ligjërata, dhe me tregon këtë rast, dhe me thot që duhet të kemi kujdes në telefon. Por nuk ishte puna aty vetëm të kujdesi i telefonit, me sa kuptoja unë. Sepse ajo, pas asaj dite, nuk u lajmëru asnjëherë për 3 muaj e rreshtë. Unë isha në siklet dhe tentoja në çdo mënyrë dhe tentova shumë që të flas me të, por nuk funksionoi. Fillova që të mbushesha dhe me urrejtje. Kisha një urrejtje ndaj saj, edhe pse e doja shumë, pasi që i ku në një mënyrë të papritur. Por në të njëjtën kohë e doja shumë dhe e urreja shumë. E urreja sepse nuk munda ta kisha për vete atë vajzë që unë e dashurojsha me gjithë shpirt. Por në anën tjetër, zemra e dashuron të jashtë masë. Një shok me propozoj një diçka shumë problematike. Një propozimi një shokut që nuk e haroj kur me tha, grabite se nuk kanë qare pa u pajtu familja asaj. Por unë nuk kisha kontakt me qiken, dhe nuk disha a pranon ajo, apo nuk pranon. Se thjesht ishin bërë disa muaj po u takuar me te. Një ditë në qytet e takova rastësisht, dhe menzi e hypa në veturën time, tu i thonë vetëm hajde 5 minuta që të folim, dhe tani ik nga të duash. Ajo si e pa të keq që ishte, hypin e kërë
dhe unë vazhdova me kerin drejt duke ecë dhe aty pash një motel, por nuk kisha planifiku kur gjahis. Në ato momente ajo po fliste për dashnin ton, që nuk me kishte harru, por unë nuk muisha me i besu asgjë hiq. Dhe i thash, nëse vërtet me donë, hajde në motel dhe rim, të premtoj se asgjë nuk të bëj, vetë po kam qef, me shku me ty, me ty me dashnin e jetës time, me nejt një herë të pakten, veç na dy dikon, pasi që nuk ishim vetmuar as një herë gjatë lidhjes tonë. Si ishte nevoja që ta lusja shumë, dhe ajo pranoj. Kur hinëm aty, fillova me e puth, dhe mbas një bisedit e shkurt, edhe ajo mu lëshua me puthit e saj. Por me erdhë një ide e keqe në kry, që nëse unë ja humbi virgjerin, ajo do të jetë gjithmonë e imja. Unë një herë tentova me të mirë, por ajo nuk pranoj. Ajo filloi me u bogati që të dal prej motelit me një zhurmë të madhe. Aty thashë e humba dhe mbani nervoz pak, dhe e kapa me dhunë e zhvesha dhe e la zhvesh në dhomë pa asgjë hiq. Dhe kur ishte e zhveshur i thash, nëse nuk bëjmë diçka bashk, nuk kam me t'i dhanë teshat. Por ajo nuk pranoj as në atë mënyrë. Unë e humba kontrolin dhe me kapi një nervoz që kur se kam pas. Dhe i thash, tash unë ta kalzoj qefin, që ju shtikim u bo e jemja. Dhe fillova e menzia bona me shumë dhimt që përjetoj ka jo qik, që lotë të saj me dalin gjdo dit para syve. Gjatë aktit me thonte, të lutem dalu se po me dhem shumë. Ajo ishte gjina, prejtoj ke dhimt shumë të më dha, se vetëm ju femret mund të paramendoni, se qysh është me humbë, atë gjë me zorë. Kështu që nëse ju nuk doni e paramendoni vetë se sa dhimta u konë aty, por nejse. Unë vazhdova dhe përfundova, ja kryva atë punë me shpresen, që kur s'ka me mu largu, dhe kur s'ka me mik ajo qikë, por nuk i shkan që ashtu. Ajo u frigua shumë nga unë, dhe në bas 5 muajve, iku nga vendi ku jetonte, dhe nuk u ardhë deri vitin e kalum në Kosovë. Por unë nuk kam mujt me e pa. Kam marrë informata dhe me kanë thënë që u martu dhe ka kriju jetën e vetë. E unë s'kam qëfar të bej, veç ishala ma ben halal dhe ma ban në i herë se e di që e kam mërzit shumë. Por për mu nuk u konë qëllimi aty.
Të ndëruar ju si e lexua deri në fund. Ky është një mesazh nga stafi jon. Nëse jeni kundër këtij ideali, nëse jeni kundër veprës së tij, dhe nëse jeni kundër përdhunimit, atëherë konfirmojeni dhe bëjni videon like. Natën e mirë.